Kolegji Univerzum ka hapur zyrtarisht aplikimet për vitin e ri akademik 2025-2026. Duke ftuar të gjithë të rinjët e interesuar për studimet të nivelit bachelor dhe master të bëhen pjesë e një institucioni të arsimit të lartë, të njohur për qasjen inovative dhe ndërkombëtare në edukim. Hapja e kësaj kampanje u bën në një mënyrë shumë të veçantë. Unë reprezentant International College, sot lanson kampanjën e re, që në kupton është hapja zyrtare e regjistrimeve të vitit akademik 2025-2026. Programet e studimit janë të dizajnuara në përputhje me nevojat e tregut të punës dhe standardet europiane të arsimit, duke ofruar mundësi të shumta për shkëmbime ndërkombëtare në mbi 30 shtete përmes rrjeteve si Erasmus+. Para punës është mirë ta theksojmë që UNIT është institucion i akredituar nga Agjencioni për Akreditim në Republikën e Kosovës dhe ka mbi 25 programe të cilat janë të akredituar nga Agjencioni për Akreditim dhe nga partnerët tonë ndërkombëtar në Britani të Madhe dhe në Amerikë. Prej vitit 2023, kur kemi nënshkruar partneritetin strategjik me Arizona State University, e gjithë kurikula jonë tash është 100% e fuqizuar nga ky institucion me renome në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra studentët marrin një edukim amerikan i cili ofrohet në Republikën e Kosovës me një çmim shumë të përballueshëm. Ajo që bën pak më të rëndësishme jo vetëm procesin akademik, por gjitha programet të cilat ne i ofrojmë ka të bëjë me faktin që në secilin komponent është përfshirë një aspekt i edukimit amerikan. Për shembull, gati secili student merr certifikim i cili vjen direkt nga Arizona State University. Dhe ajo mund të përdoret qoftë për aspektin akademik, po edhe për aspektin profesional, për shkak se ata mund ta përdorin këtë diplomë për të konkuruar për një vend punës hala pa diplomu. Kjo është shumë e rëndësishme. Plus që ato kreditë që i marrin mundën nesër pas nesër ti nevojiten që kur transferohen në Amerikë ti kenë kreditë e gatshme. Diçka tjetër që është duke ndodhur me arsimin e lartë që është shumë e rëndësishme, po besoj secili prej nesh është duke folur për këtë temë, ka të bëjë me inteligjencën artificiale. Inteligjenca artificiale është shumë e rëndësishme, është komponent pa cilën zban, edhe Arizona State University është universiteti i vetëm në botë që ka partneritet strategjik me OpenAI. OpenAI është kompania që e ka themeluar ChatGPT-n, cilën secili prej nesh jemi duke e përdorur. Edhe është shumë e rëndësi për shkak se përveç ChatGPT-s, Arizona ka kriju edhe komponenta tjera që i ndihmojnë studentëve për me pas mësimin hala më të lehtë. Pra për me bashkëbisedu me tutor në formë virtuale, cilë i ndihmojnë atyne me bë procesin e mësimit hala më të lehtë edhe më të kapshëm për ata në mënyrë që suksesi tyne me vazhdu. Si me thonë pjesa më e dashur për studentët të tanë. Edhe këtë vit akademik do të ketë shumë vende, shumë fakultete të reja në cilë studentët do të mund të shkojnë përmes shkëmbimeve semestrale. Kjo ju mundson studentëve tanë të gjitha programeve studimore që të përfitojnë përvoja të veçanta në këtë rrugtim. Kështu ta zëmë ne jemi të vetmit apo studentët tanë janë të vetmit cilët mund të mbajnë orë klinike në për spitale, si që ishte rasti vitin e kaluar në Madrid. Prandaj, studentët e arshëm, cilë do të na bashkangjiten, besoj në numër të madh, po i presin këta studentë vendet të reja, plot, jashtë, që jo vetëm të shtojnë dijet e tyre profesionale dhe akademike, por edhe përvojën e tyre jetësore. Përveç programeve të rregullta të studimit, Kolegji Univerzum ofron edhe bursa për studentët më të suksesshëm, si dhe praktika profesionale në institucionet vendore dhe ndërkombëtare.